Që ki fort pas ka pi të natën. Ky së qohë tash. Qyra e tjetri. Qyra birën për para. Qyra pas ka përzi birë e raki. Ti ja ki bina i zanë. Ky ma këthjallë koka. Hajde. Kujci, kujci. Ti këthjallë koka. Kujci, kujci, kujci. Ky birat pjesë pas ka fi. Për dalim për atinëve që kanë pi, ky të lezu që nga. Qure, gjo! Uja, po mojnë me gjithë me pi. Dorqi. Kohë e bukur si pranverë.